Përshëndetje miq, sot do flasim për Durrësin. Është një ndër qytetet ku janë përqendruar bateritë e të dyja formacioneve, si të Partisë Socialiste ashtu edhe të Bashkimit Përfitore. Për vetë faktin e thjeshtë sepse është qyteti i dytë për nga madhësia i Shqipërisë, por është edhe një nye e fuqishme tregtare dhe komunikacioni, është porti më i madh i vendit. Ndërkohë, po bëj një parashtrim të gjithë situatës, aty është porti më i madh i vendit, ku do ndërtohet njëkohësisht edhe marina më e madhe e vendit së bashku me një projekt i cili ka miliarda dollarë të Arabar, një ndër ndërtuesit e Dubajt dhe të kullës së famshme aty ku është bërë edhe si simbol i Dubajt, bëhet fjalë për një projekt kompleks, pra që do jetë marina, por njëkohësisht do të jetë edhe një kompleks pallatesh, kompleks supermarketesh. Pra, të gjitha këto bëjnë që të kemi një projekt që ngjallen interesat padyshim të ekonomisë dhe të politikës. Ndërkohë, për të shmangur le të themi trafikun e madhrave në një vend tjetër, është menduar që të kaloj në kepin e Rodonit, pra të bëhet porti kepit Rodonit, ku do bëhet një port i ri nga fillimi, i cili do jetë një port i karakterit të thellësisë, pra nuk do kemi një vijë bregdetare e cila ka dallkthyse përpara, por është vija bregdetare dhe pastaj do gërmohet që anije të futen në thellësi të tij pjesërisht. Kjo a ka një profit. Bëhet fjalë për një shpenzim i cili shkon diku midis nga 500 milion euro, po flas për portin e ri, deri në 2 miliard euro. Ka pasur një shqetësim nga ana e NATO-s, të cilën Berisha ka tentuar ta amplifikoj, duke thënë që NATO-ja nuk pranon sepse po futet Alabari këtu, në fakt nuk është ashtu. Alabari është një person i cili ka investime edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por bëhet fjalë për portin e ri i cili a do të jetë i përshtatshëm për anijet e NATO-s, për anijet transportuese, për anijet luftarake në rastet e një skenari lufte. Pra, ky është shqetësimi i NATO-s, nuk është shqetësimi i NATO-s që në çik më tutje po bën Alabari një port. Njëkohësisht kemi edhe shqetësimin tjetër që porti i kontenierëve është marrë me koncesion nga një firmë gjermane e cila kërkon dëmshpërbime për këtë, nëse i bie fitimi dhe volumi punës për të cilën ajo ka lidhur kontratën, sepse është një nga ato kontratat e famshme me PPP. Kjo ka bërë që qeveria shqiptare të ketë një problem kompleks për të zgjidhur, shtoktu edhe problemin e opozitës, e cila dihet që ku bëhet fjalë për punë parësh, i ikën truri, sepse mendon që duhet të marri edhe ajo pjesën e saj, pjesën në dorë, dhe është politika shqiptare e kaktë, kërkon në gjithmonë pjesën e saj, kur bëhet fjalë për projekte të mëdhaja, pjesën në dorë, dhe sidomos Berisha bëhet keqë, sepse është në vitet e fundit të jetës të ti, le themi politike, por edhe të jetës biologjike të tija, dhe do t'ju lëjë diçka pasardhë, dhe t'i më tepër se sa që ka lënë. Plus që edhe Meta vetë është një njeri i cili i ka qef këto momentet kur bëhet fjalë për para t'i lëmë dëngla, do me thënë që jo idealizmi, jo po shqiptarët, jo po t'ardhën, mos harojmë që porti kontenierve u shqit sot për 5 milion dhe pastaj u rishit për 1 milion. Kështu që këto janë profka që bëhen, është bërë gjatë kohës e qeverisës Metës, për 10 milion, më fakt, më falni. Pra kemi të bëjmë me një situatë që do më thënë u ble për 10 milion dhe u shqit për 1 milion prapë, bas 2 ditësh. Ka qenë një transakcion financiar i tillë i cili më kujtua për momentin, po pa valësi dhe tia. Kështu që asë njëri për tyre nuk janë hallin e
e popullit. Dua të kujtoja diçka tjetër që porti Durrësit zhvillon një volum tregtari i cili jep fitime 5 milion dollar në vit. Ndërkohë çdo 4-5 vjet shfrytëzohen 10 milion dollar për thellimin e portit të Durrësit. Ndërkohë porti Porto Romanos ka një thellësi 1 metër më të madhe se sa ai i Durrësit. Por këtu është problemi tjetër, problemi koncesionit, sepse aty si territor e ka firma Kastrati. Dhe bëhet fjalë që mos porti i ri që do bëhet i gjithë në koncesion nga Kastrati, duke bërë që vendi të bllokohet totalisht në përsa i përket daljeve të tia ujore, dhe këtë nuk e përmend njeri. Por gjithsesi janë të gjitha teknalitete për të zgjidhur, dhe duke qenë se bëhet fjalë për një fet të madhe ekonomike, kuptohet që betejë është zgjatë. Aty tashmë kandidat janë dy personazhe të cilat nuk është e thonë shumë jashtë zonës së Durrësit. Njëri është Igli Cara, i cili është një aktivist i vjetër lokal i Partisë Demokratike, ka pasur një marrëdhënie ngritje-zbritje me Berishën, por Berisha tash është në një moment që në momentet caktuara dhe nuk ka fort luksin që të zgjedh, ndërsa tjetër është për Partinë Socialiste, konkuron Emiliana Sako, është një fytyrë anonime, po më shofë është posterat, është një grua pa një të kaluar politike të vijës së parë, sepse Durrësi e meriton këtë. Pra në një farë mënyrë të dy këta kandidat japin për shtypjen që po luftojnë që të zgjidhen nën kryetar bashkisë, sepse aty ligjin kanë për ta bërë kryetarët e partive, kanë për ta bërë edhe njerëzit të cilët qëndrojnë mbas tyre. Mbas Igli Carës qëndron mbrapa Osman Stafa, i cili është një ujk i vjetër, po gjithashtu edhe biznesmen, ndërsa mbrapa Emiliana Sakos është Vangjush Dako, që mbledh shumë interesa aty, mbledh interesa nga biznesmenët e deri te kriminalët e Durrësit, dhe jo më kot edhe për këtë shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është njëkohësisht edhe Ardian Çela, i cili është drejtori për momentin i OSHE-s, i operatorit të shpërndarjes, i cili gjithashtu edhe ky është një lloj makine elektorale në këtë, por edhe ky është përfaqësues i interesave të shumë biznesmenëve aty. Pra, është një betejë që më tepër duket sigurisht për nën kryetarin e partisë sa për e bashkisë sa për kryetarin e bashkisë, për vetë faktin edhe të interesave që thash që tashmë nuk bëhet fjalë më për kush do të marrë tendën e atë tenderin e pastrimit, kush do futin punë në posta, bëhet fjalë për miliona e miliona euro. Unë ju falenderoj që më ndoqët dhe gjithmonë ju rëgjitoj të bëhe një pjesë a kanali tonë YouTube, Dritare TV dhe njëkohësisht edhe kanali Trubina Gjunga. Falenderit.